Universiteti Elbasanit ka firmosur një marveshje binjakëzimi me Universitetin Macerata në Itali. Qëllimi kësaj marveshjeje ishte binjakëzimi dhe përkrahja me fonde europiane bashkëpunimi ndërmjet pedagogëve dhe studentëve shqiptar me ata italian. Me këtë marveshje të dy universitetet synojnë të kenë një program të përbashkët mes tyre për shkëmbimin e eksperiencave. Përfaqësuesi i Universitetit Italian në një prononcim bërë për televizionin Scampa, tha se tashmë universiteti që ai përfaqëson ka lidhur marveshje me disa universitete në Shqipëri me synim për fitimin e të dyja palëve. Allora, poi si parla in italiano? Sì, poi parla. Ok, io sono Enrico Ferretti. Jemi duke lëvizur për të parë mundësinë që të mund të firmosim një marrëveshje si me universitetet shqiptare, ashtu dhe me ato të Kosovës. Kemi tashmë marrëveshje me disa universitete shqiptare, por duam të zgjerojmë raportet duke përfituar dhe nga fondet europiane për të krijuar më pas në të ardhmen marrëveshje më të drejta. Presidentja e studenteve shqiptar në Itali, njëkohësisht kryetaria e lidhjes së mësuesve shqiptar të gjuhës shqipe në të njëjtin vend, u shpreh se si një ish studente Aleksandër Gjovani të rikthehet në këtë universitet për të finalizuar një projekt në dobi të dy palëve. Sot po vim pikërisht në Elbasan, por e kemi filluar me Universitetin e Prishtinës, Hasan Prishtina. Kemi qenë në Vlorë, në Gjirokastër, sot ishim në Universitetin e Durrësit. Më pas erdhëm këtu në Universitetin e Elbasanit dhe nesër do të jemi në Shkodër. Pse? Sepse dëshira jonë si student shqiptar që jemi atje në Italinë dhe të huaj, kemi dëshirë të mbështesim studentët, universitetet shqiptare, përsa i përket bashkëpunimit dhe binjakëzimit të universiteteve europiane me ato shqiptare. Qëllimi është binjakëzimet, përkraja me fondet europiane, bashkëpunimin ndërmjet pedagogëve shqiptar dhe italian për të pasur një program përbashkët ndërmjet tyre, sikurse edhe praktikat që ne i quajmë tirocinio në Itali ndërmjet studentëve si shqiptar dhe italian. Pra për t'i dhënë mundësinë studentëve italian të vinë drejt Shqipërisë dhe studentëve shqiptar për të ardhur në Itali. Kjo marrëveshje do të shërbejë për të shkëmbyer eksperjenca me stafeve akademik dhe studentëve të dy palëve.